Kariera ime si mësues ka filluar me largimin tim nga vendlindja dhe natyrisht një prej dëshirave që dhe mundësive që kam ushtruar në vendlindje kam vazhduar edhe në margim. Qasja ka ndryshuar për arsye se këto tekste janë pak më ndryshe se tekste që kemi pasur deri më tani. Janë tekste më të përshtatshme për fëmijët e diasporës sepse janë tekste enkastëbotuar për ta. Nëse shfletojmë tekstin e botuar për nivelin e parë, nuk mund të themi që nuk ka varetje, por janë shumë më të përshtatshme se tekste që kemi pasur ndër vite. Ajo që unë gjithmonë preferoj dhe këshilloj dhe kërkoj, si kurse shumë mësues të tjerë në mërgatën shqiptare, është që të gjitha nivellet t'i kenë tekstet shkollore të përshtatshme për fëmijët e diasporës. Padyshim kurrikula e përbashkët ka hap rrugë për shumë projekte, për shumë gjëra, dhe për këtë arsye Këshilli Koordinues i Arsimtarëve në Diasporë ka nxitur dhe ka shtruar një mëri kërkesash me të vetmin qëllim që projektet të jenë më të realizueshme dhe më shpejt të realizueshme sepse fëmijët e diasporës presin dorën e institucioneve tonë. Tekste shkollore ju kanë munguar të gjithëve, ju kanë munguar edhe mësuesve sepse ne kemi edhe librin udhëzues për mësuesit. Ky tekst ju ka munguar të gjithëve, do me thanë edhe mësuesve edhe nxënësve. Dhe për këtë arsye është plësua një zbrastir, por naturisht organizimin mësimit plësuas në diasporë ka nevoj për shumë gjera, ka nevoj që edhe kërkesat e tjera të realizohen në një periud sa më të shkurtër, sepse si që thash, fëmijët e diasporës dhe komplet organizimin mësimit plësuas në diasporë nuk pre. Mesazhi im ka qenë është edhe mbetet që çdo shqiptar duhet të kujdeset për gjuhën e tij antare, sepse pa gjuhën antare len shumë për të dëshiruar. Dhe për këtë arsye ju bëj apel të gjithë prindërve shqiptar, pavarësisht se ku janë, fëmijët e tyre të drejtojnë drejt pikave shkollore të organizimit në gjuhën antare, se në Evropë, veçanërisht edhe në Zvicër, kemi një interesim të jashtëzakonshëm rreth gjuhës shqipe, jo vetëm nga shqiptarët, por edhe nga nacionalitetet e tjera.